Qka mundeni me bo me një cent? Me një cent? Po di kisha ble një vohë, ty shka t'let, kështu. Me një cent s'kishka me ble, po. Me një cent as njeri s'kum po një qmim që shkru një dishka o që kjo një cent. Nështë ta me marru në i unaz, në i qafore, dishka. Happy hour me një cent s'ka. Kur një cent? Një cent mund të mos ketë vlerë, por me IPKO a është shumë i vlefshëm. Aktivizo pakun 100, 300 apo 500 IPKO cent dhe përdori ato për minuta, SMS apo megabyte. Mos harroni, me IPKO cent gjithçka kushton një cent. IPKO, folshlir.